Edhe këtë vit, Kryeministri Sali Berisha ka hapur dyert e Pallatit të Brigadave për të organizuar pritjen e fund vitit me njerëzit e medias së shkruar dhe sa vizive. Në orën 19 të mbrëmjes kreu i ekzekutivit ka ndarë disa minuta me gazetar, analist, drejtues medias, duke vlerësuar punën e tyre gjatë 2012-s e duke sqaruar njëkohësisht dhe pozicionin e tij në lidhje me deklaratat nacionaliste, të cilat siç u kujdes të theksoj, ngjallën interesin e medias. Askush nuk duhet të tremet nga nacionalizmi shqiptar. Procesi i Bashkimit Evropian përbën mrekullitë më të madhe të Evropës të gjitha kohërave. Por nuk mund të themi sa jep përgjigje totale përfundimtare çështjes bashkimit shqiptarve. Kryeministri Berisha ka takuar gotat më pas me të gjithë tëftuarit natyrisht, duke shkëmbyer dhe batuta e nota humori. Dhe po ja u lexoj këtë që ta keni si imunitet. Që të gjithë, nga të gjitha ndikimet, ja që fa i thot, fa i Konica, një gazetari, një kutë ti, që kishte vendos të boton të një gazet. Pra, para arsi Ylli Rakipit, në gazetën Albania, i shkruan, i dashur mik, në bëvsh gazetën me fletë të mëdha, shqiptar do të thonë, shihet do të lehtë.